bashku. Unë i kam kërkuar ministrit të Bujqësisë që të lërë zyrën e bashkisë në Cërrik dhe të vijë në Tiranë, po të mos rrijë në Tiranë. Të rrijë aty ku jeni ju, të dëgjojë sa më shumë nga ju dhe të mbështesë me të gjitha forcat këdo prej jush që na ndihmon për të krijuar shembujt që të tjerët pastaj i ndjekin. Shumë shumë faleminderit të gjithëve për praninë tuaj edhe shumë respekt për të gjithë ata që vijnë nga fusha. Dhe i uroj nga zemra që të kenë një mbyllje sa më të begatë të vitit dhe një vit tjetër më të begatin e të gjitha viteve të deritanishme dhe uroj shëndet, mirësi dhe çdo gjë tjetër që ju do zemra.